Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot mund të kërkoni të bëni drejtësi në atë që ju e cilësoni si ndërhyrje në jetën tuaj private. Mos prit ta bësh në gjendje të pangacmuar. Një betejë e hapur mund të shfaqet para teje dhe ju duhet të jeni shumë i kujdesshëm në metodikën që do zgjidhni për luftën tuaj. Demi, mos u hiq sikur nuk e asgjë në terezi për sot. Gjendja juaj financiare mund të mos jetë në mënyrën më të mirë të mundshme, por paraja nuk është çdo gjë. Këtë të njëjtë duhet të punoni më shumë me veten dhe të gjeni kuptimin e jetës suaj. Binjakët, një fjalë hedhur kuturu në ajër do vinë në veshin e binjakëve. Nga gjak nxehtësia e saj që do të trumbetohet, mund të merrni vendime të nxituara. Ndaj bëni kujdes me reagimet, gjithashtu verifikoni informacionet para se t'i merrni të mirëqëna. Gaforia, mos bëj asnjë lëvizje që mund të vërë në rrezik të ardhmen tuaj gaforre. Ndoshta financat janë të mira dhe shumë të rregullta, por ju keni nevojë për punë. Ndaj nuk duhet ta braktisni kurrësi. Për ndonjë dyshim, merrni mendim nga miqtë e ngushtë. Luani, për ju Luan, kjo periudhë e lodhshme është drejt fundit. Jeta ka ciklin e vet dhe si çdo fillim ka edhe një fund. Sot do ndiheni mrekullisht mirë dhe do t'i gëzojni familjes suaj të vogël. Një udhtim romantik do ta zbukurojë edhe më shumë mbrëmjen. Shijojini. Virgjëresha, nëse deri dje i drueshit një reagimi të papritur të partnerit, sot duhet të bindni veten që ai moment nuk thet më. Mos hezito të shpresh atë që ndjen, vetëm kështu komunikimi mes jush do jetë në nivelet më të mira të mundshme. Peshorja, e qetë dhe e qëndrueshme, me këtë moto do hec këtë periudhë peshorja. Jeni shumë të angazhuar, por edhe të motivuar sot. Takimet e njëpasnjëshme që janë në ditën tuaj ju kanë frymëzuar për një nismë të re që ka të bëjë me artet. Çoje deri në fund. Akrepi, për dashurinë një akrep është i gatshëm të dorëzojë dhe egon e tij. Nuk do dini të gabuar, pasi sot do t'i gëzojni një dashurie që deri dje ishte ndaluar. Shijojini sa e keni dhe mos mendoni për të nesërmen. Asnjëherë nuk i dihet çfarë na pret. Shigjetari, e ardhmja është e fjetur për ju shigjetar. Nuk do të sillni asgjë të re në jetën tuaj këtë periudhë, përveç faktit ju e cilësoni veten si tip rebeli që çdo veprim e ka ndryshe nga shumica. Kjo është një utopi, në realitet nuk jeni kurkundë dhe duhet të ndryshoni kurs. Britsjapi, kur një britsjap merr dhe jep, do të thotë që mirënjohja e tij është e pafundme. Duhet i vlerësoni këto momente, pasi miqtë e mirë në këto ditë janë të rrallë. Gjithashtu është mirë të çoni deri në fund edhe projektimet që së fundmi keni lënë në sirtar. Ujori, sot ujori do të ndjejë kënaqësinë për një punë të nisur e cila do jetë fillimi një të ardhme shumë premtuese. Hapat tuaj janë të vegjël, por maturia e treguar po bën që të jenë përparues. Edhe financat po ushtohen dita ditës falë orientimit të shpenzimeve. Peshqit, mos i dor para vështirësive, sot do merrni shumë lëshmëri lajmesh për një çështje me interes për ju, por kurrësi nuk duhet të dorëzoheni. Jeni ju dhe vetëm ju që duhet të luftoni deri në fitore, pasi kjo do jetë betejë e jetës suaj dhe patjetër që fitimtari do të jeni ju. Horoskopi në Top Albania Radio.